Lindja mes është duke përjetuar një val tensionesh ndërsa lufta ndërmjet Izraelit dhe Hamasit është duke u intensifikuar. Bilanci i viktimave është aq tragjik sa që s'mund të përshkruhet me fjalë. Palestinezët janë duke përjetuar një ndër gjenocidet më të papara në historinë e njerëzimit ndoshta. Ë, një val revolte është ngritur në gjitha vendet e që kufizohen me Izraelin. Mirë po, lider të këtyre vendeve përveç shpërfaqes një demagogjie diplomatike nuk kanë thënë asë gjë më shumë. Ndërsa, ë, civilizimi përëndimor është fjesht duke bërë se hirë. Por qëfar do të ndodhë me tutje, cilë do të jenë skenar e mundë shumë, a ka mundësi, a ka rëzik që të përhapet këj konflikt, cili do të jetë pozicioni si do i Turqisë për balë këti a, rasti për këtë dhe temat e tjera që ndërlidhen me këtë korpus tematik kë kemi të ftuar profesorin Ali Dulën i doktoruar në shkencën e, e shkencave të komunikimit masiv njësi këtyre rrethana dhe njësi e zhvillimeve në lindjen e mesme profesor Mirsela Mirsë jeta faleminderit për ftesë nuk besoj që e ke shmangur si më thon rastin besoj që sigurt gjithë ne ke qenë i prokopuar me rastin e asaj që ka shtu ndodhë në Gaza. Absolutisht që po, realisht është një luft e të mërshme, jo që farë përshojmë ne, gjitha ato skena dhe më të të mërshme që gjithë vota ishe sëdë, bilanës i rreth mbi 9.000 të vra, më thonë, mbi 70% të tyre dhe më thonë, fëmi, gra, pleqë, pra rreth mbi 5.000 burat të vrarë, mbi 3.000, dheri në 4.000 fëmi të vrarë, 3.000 nënë të vrarë, Pra, është një bilans jarëzakonisht shumë i malë në krasi me kohës gjatën që luftohet atje. Dhe <coughs> një ndalimi një politike të tilë, ose të ndeshkosh një politike të tilë, aqë bretale. Pra, i kujdo që vjenë, për cili do shtetë që vjenë, është uh, në rratë parë një detyrim demokratik dhe është në bitë gjitha detyrim humanë sepse euh, një ndalim ose një dëshkimi një politike e tjilë për i kujdo që vjen prapoj për sëris dhe për i cili do shtetë që vjen, euh, nuk do të të që jenë në simetri me qëndrimet euh, që mban thon, i, i tjetar, në kundërshtari kundrështari dhe thonë i tjetër në këtë problematikë ose në këtë qështje. Dhe ju e përmendën dhe më thonë që euh, civilizimin përrendimor në këtë rastë bota e civilizuar që e quajmë ne me plot goj, dhe cilën ne si shëqëri dhe si vend më të jemi pjesë e saj, në këtë rastë kam bjullur veshët, kam bjullur gojen kam bjullur sytë para një politike ka që brutalin ndaj populatës civile, gjithë një themë. Dhe ka humur edhe peshen dhe rëndësin e kontekstit të kësaj fjale civilizim, sepse në realitet duhet të zbërthejmë paka shumë nëse themi botë e civilizuar, qëfar është civilizimi? në kontekstin më të thjeshtë e saj civilizimi është shkalla e kulturës e, e jetës e pabarazis që është zhvilluar dhe ku më pas taj njeri dal nga dal mësoj të jetoj me një bashkësi harmonike me të tjerët. është një, pra, është një konformitet social. Dhe këta nuk e shohim në këtë rast, do të thonë në në këtë tragjedi që e shohim në këtë skenë që e shohim tek sa i politike brutale që zhvillon Izraeli kundrejt popullatës civile, realisht nuk e shojim. Pra ndaj, po e them se këtë tokë fjalesh bot civilizuese, në këtë rast e ka umbur edhe peshën dhe, dhe rëndësinë e saj. Duhet Por, qëfar është e rëndësishme, dhe thënë, ne sot kemi një e, dëshkim kolektiv të një politike e, që zhvillohet, dhe thënë, e Izraelit këndrej një populatës civile atje. Sepse luftat është ma ka hyrë në fazën e dytë, ne kishim fazën e partë luftas atje që, Uh, zhvilloheshin bombardimet me targetim dhe saqet krejt civile, më tonë duke psuar populatet civile e pa fajshme, e pa mbrojtur, uh, nga askush, sigurisht unë po e përseris prapë nuk është që më bështes një formacion politik ose, ose, ose ushtarak në këtë rasë si që është Hamasi, sepse uh, uh, shtatori kur filloj sulmi nuk, uh, nuk them që nuk jam i asaj nuk jam i asaj bote që ta përkraj një, një, një sulm të tilë, sepse gjithmonë kam qenë dhe jam në atë pjesën që gjërat të zhvillohen në suaza të një negocimi për qështit ku qështja mund të zgjithet dhe më thon, me, me knasit të dy anshme. Sepse pa që të gjitha kërkon që shpirtrat e njerëzve dhe më thonë të, të jetojnë jetojn në, në një konformitet social si që përmenda më herët dhe në pa nuk ka humbës. Dhe kemi po ashtu fazën e dytë, fazën e dytë të luftës atje, e cila është një fazë gjatëzakonisht e vrazh dhe që nuk ka ndonjë kohë se sa mund të zgjasë atje, sepse e, autoriteti palestinez dhe më thonë e tha shumë qartë që e, ne do t'i gjejmë më thonë njerës në tokë ose mbi tokë dhe në anën tjetër kishim e, edhe një e, deklarat po ashtu tjetër të një autoriteti palestinez, Izraelit, i cili thoshte që luftën do me të zhvillojnë me këta kafsh njërzore. Një kualifikim aq i rëndë, si kur i jep të drejt dhe e legjitimonë në gjithë veprimet që e bëndë, më thonë, ushtëria Izraelite, kun drejt populatës civile gjithë një, po e them këta. Dhe kjo ndëshkim, kjo politike një ndëshkimit e tilë kolektive, ë, është jarë zakonisht e të mershme dhe për momentin, dhe nuk shijet në horizont në një arpushim për përshim i mundëshë. E, e qartë, duhe përman dhe të shtatë, shtatë orën, datën kur filloj, si me thanë, provokimi, kërë bë provokimi nga pale Hamasit. Në këshëm vrasje, raportoheshin për vrasje edhe para kësaj date. Në dhuna sistematike, e, që të jemi të qartë me opinioni publik, të mund ka, ka qenë e prakashme, <coughs> ndaj popullësisë civile pal palestinese më herët, apo jo? Ja? Absolutisht që po, nuk diskutohet, sepse e, historia që është jesë Izraelit dhe është me është të vjetës oh. dhe aty dhe thon, kemi përplasje dhe më thon, nga më të ndryshme, përplasje dhe më thon, edhe të bëtë kotimet dhe thon, të konzervatorizmi dhe thon, të politike së brendshme Izraelite, por edhe kemi dhe thon, një përplasje të bëtë kotimet dhe sigurisht që janë edhe religioze. Dhe sigurisht që në basë e, një e, kohë e gogjatë të madhe, populatat civile palestineze ka qenë viktima e gjithë e, kësaj politike dhe më thënë që është zhvilluar atje, sepse në faktë kjo populatë nuk ishte asë një lojt debitore në ata se qëfar kanë përjetuar realisht Izraelitet gjastë historisë të tyre veçmas, ka praktikat gjenocidialet e luftës e dytë bëtërore, por edhe nga luftimet e ty, tyre dhe me thonë të, të më hershmet. Dije që mirë fili që e, Palestina dhe me thonë ishte e pushtuar në nëratë parë prej Britanezve dheri në e, vitin e 27 kur ato u tërhoqën dhe pastaj dhe me thonë ju lanë në dorë dhe me thonë Izraelitve në mjërë që pastaj këta si që edhe djetë botërish pastaj filluan dhe me thonë ato për e brëndshme mes, mes këtyre dy pove që në gjenezën e tyre religioze në fakte e kanë një burim, sepse kur themi dhe më thonë një burim, e kanë një e, origin, një geneologi e kanë, sepse e, kur themi janë të dy fe abramahike, dhe më thonë një njëri izraelitet të cilët si konsiderohen të pjesë e një biri tjetër, nërka që palestinezët po ashtu si popull arabi të kojnë dhe më thonë një, një biri tjetër të Abrahamit ose Ibrahimit. Uh, le dalim te nje nivel tjetër. Lufta atje është duke u zhvilluar në një farë mënyre, po përfaqë anë të ndryshme, teknika të ndryshme. Në fakt keq edhe viktima janë njerëz si të siç e thash, njerëz të pafajshëm, si e tham edhe më herët. Ë po për juve fjala vjen. Vendimi nga nga pala izraelite që ti lejnë në terr informativ ë njerëzit çka do të thotë Ky tër informativ dhe komunikativ është një dimizion shtes i një lufte, dhe më thonë, pra po e për sërisht të të mërshma atje dhe që viktima është populatat civile palestineze. Pra është gjithashtu një uh, uh, dimizion i cili e prek uh, disa qëllime, disa objektive. Në rrallë par, uh, ky tër informativ dhe komunikativ ka të bëj me uh, atë që uh, ka bërë Izraelin si levizje, për të ndërprerë të gjitha linja telefonike, pastaj internetin dhe të gjitha mjetet e komunikimit masiv ose platformat e tjera online, në mënyrë që përçojnë mesazhin tek opinioni botëror. Dhe qëllimi është i qartë ndjellja e frikës e dros tek popullata civile për të lëvizur pastaj nga vendi në vend tjetër. Po ashtu një qëllim tjetër i i i, i, i këtij vendimi është edhe ndjellja e pasigurisë së tyre Dhe gjithashtu uh, uh, është një dimenzion jashtë zakonisht të i rëndësishëm që uh, për që përforson uh, uh, ndjenjën e frikës, uh, ky vendim është sa i rëndë, edhe për populatën që gjenën aty, por jashtë jasht, jasht gazës në këte raste. Dhe uh, ka për gjithashtu për hapjen e dezinformatës, lajme që vinë, dhe më thonë që vinë nga burime jo autentike, sepse uh, burimet në teren, kur uh, të gjitha diritarët, mbyllen për të informuar opinionin botror, sigurisht që pastaj dezinformata vjen e pa dhe propaganda vjen e pa në njërë që të kemi një vakum të mersisht të fordë, dhe të thonë, informativë. Dhe kjo pastaj ndikon gjithashtu edhe në e, e, përqimin ose në, në shpërndarjen e, e ndihmeve sanitare, ndihmeve humanitare në vendet cilet urgentit, dhe më thonë, urgentisht kanë nevoj që të kenë dhe kur nuk ke thon, do një informacion se ku në realitet duhet më shumë të ndimot, në këtë ras, dhe më thonë, gjithmonë kemi, kemi, kemi të bëjnë, më thon, me një vendim jarë të vështirë, të vështirë për populatën që jeton atje. Dhe për gazetarët në veçanti, sepse gazetarët atajat janë atate, të cilat realisht e pasyrojnë në realitetin dhe zhvillimit që të atje. Një vendim gjithashtu mjaftë interesant kur jemi të kjo pjesë e terit informativ dhe komunikativ që zhvillohet atje, është edhe mbyllja televizionit Al Jazeera nga, nga, nga Izraeli, duke e kualifikuar atë si një kërstim serios komtar për Izraelin. Për arsye se nuk shkon për shtatin e, në atë se qëfar pandeh, dhe më thonë, Izraeli në këtë luftës, se bëhet një luftë kundër masë dhe populatët civile, në realitet, Në realitet e gjithë bota është e informuar dhe se qëfar dhe kush për po pëson në këtë raste. Dhe faktikisht e si që thash dhe kemi një vakum të mersisht të fort informativë ku organizatet mediatike nuk janë në gjendje dhe pa që të kenë edhe qasi në burimet autentike, por pa edhe që të pasqyrojnë realisht se qëfar po zhvillohet atje. Me atësa ke arritur që ti observosht, si me thonë, raportime e medjave të ndryshme, përmende Al jazeera Po, sa so kanë qenë objektive medjat e tjera të bëdhaja? Realisht po, unë kam për, për cjellër dhe me të nëtë e këto gaz, e, mediat ndërkomtare kanë impact jashtë zakon në opinionin e, qytetar ndërkomtare dhe kanë qenë jashtë zakonisht objektive e, dhe kanë pasqyruar gjendje dhe me të në realitet. Sikurisht që nuk kanë e, e, dhe me të në nga kjo pjesa e një komunikimit të një anshëm që mund tjetë, më tonë, do një propagandë, më tonë, nga cili do anë që, që zhvillon luftën, por të themi i kështu jashtë zakonisht korekt, sidomos ato të cilat vinë, më tonë, nga këto mediat të cilat janë serioze, më tonë, BBC e CNN, me gjithse, me gjithse, e, e, në këtë rastë, mediat regionale, mund të themë, dhe më thonë, po ashtu kanë përsjelur, kanë përsjelur, e, e kanë përsjelur me shumë vendje, pa edhe politikave, ose establishmentit politik që, që, që gjendën, dhe më thonë, në, në shtetet e tyre, dhe kanë qenë jashtë zakonisht korekt, ndoshtë dhe për shakt edhe atë ndjeshmeris qytetare që kanë mediat regionale, për shakt të luftrave që ne kemi përjetuar, dhe më thonë, Bosnia, Kroacia, Slovenia, Kosova, dhe Macedonia po ashtu, pra i jashtë kanë qenë korekt në e, informimin e, e sakte opinione dhe kanë qenë në misionin të tyre që kanë në baton të shenë që është informimi e objektive qytetarit. Po, sot, sot kanë kryu ta kanë kryu, si më thonë, përshtypjen që konflikti mund të zgjeruat këtë doklaratat e politikanëve të vendeve për rrëth? E diskursi dhe kishte kishte të kërkoj ndjesë, kishte analiza të që ë do më në publikon së fundi për uh, mediave të mëdha që thonë se me gjithat rreziku potencial për zgjerim të konfliktit është shumë i madh. Diskursi dhe konteksti i i kësaj lufte tek fuqitë më dha është një që se zhvillohet një luftë kundër Hamasit nga ana Izraelit. Realisht nëse shikon se kush pson në këtë rast, domethënë uh, ne e shofin me tonë skenat e të, të mërshme jarë të, të, të vështira dhe sikur ky diskurse ose ky përqëndrim dhe thon, në atë se qëfar fuqit e mladë me në këtë rastës si e kualifikojnë, si e cilësojnë këtë luft sikur e legitimon dhe me atë që ka bënë Izraelit me tonë në Izraeli, thon, kundrejt populatës civile dhe Kjo pastaj kryon edhe një loj të themi një loj përkrahjet të tepruar në kuptimin se atje nuk mund të haset një armpushim ose eventualisht mund të zgjerohet, më thonë një luftë një luftë me faktor regional që, që, që gjindën përreth Palestines. Ne kemi një deklarat edhe sekretarit përgjithshem të organizatës e komët bashkura Antoni Guterres, i cili dha një deklarat jashtëzakonisht të fuqishme se duhet të ndërprejet urgjentisht, më thonë, bombardimi i caceve dhe, dhe, dhe targeteve, dhe më thonë, civile në, në Gaza atje, dhe të hapet një koridor për ndima humanitare pa tjetër, dhe në anën tjetër amasadori, Izraeli, dhe më thonë, në, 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 organizatën e komët bashkuarët, më thonë, sikur i reagoj, dhe më thonë, dhe e kualifikoj dhe cilësoj si të neveritëshem një deklaratët të ti, më thonë, nga vetë sekretari. Kjo të regonë si se uh, Izraeli nuk është uh, që dashirojnë ton, të më tonë të të respektoj regullat nërkomtare, jo vetëm të luftës, por edhe në, në komunikimet e tjera, dhe më tonë diplomatike, dhe të regonë gjithashtu që uh, si kur qëndronë edhe mbi vetë këtë organizim nërkomtar që konsiderojnë, dhe më tonë, maj madhi i, i, i regullimeve, ton, dhe më tonë, të raportve nërkomtare. Pra ndajë, nuk përja mundësia uh, e një, e një për hapje dhe më thënë të e, e, luftës regionale atje dhe më thënë me vendet ku, ku fizohet dhe më thënë në Palestina, me gjitha të nuk shoh e, për posë deklarime dhe një organizim e, të ndonjë një shtetje dhe më thënë që mund të inkuadrojt u aty, pa që e, ata edhe përbalë me një presion të jash shumë të protesteve në për rrug të kryqiteteve dhe më thënë në të vend, disa vendeve arabe. Pra edhe kjo nuk, nuk, nuk është mund të më njanohë, sepse ata gjinda në një presion të vazhduhëshëm të proteseve të ndryshme atje. Me gjithë ata, faktorët të, faktor të silet realisht mund të, mund të jenë pjesë një lufte, janë, dhe më thonë, dy formacione politiku ushtarake të Libanit dhe Jemenit, dhe më formacioni i Hezbollah dhe e Huth, atje që është, por e, nuk kemi aspekt të yret, dhe më një deklarat të qartë, konkretisht prej Hezbollahot, se <coughs> mund të inkuadrojnë në këtë luftë, ndoshta ndoshta ndosht, është edhe një taktikë e tyre si strategji që i përdorin të presin, do të thonë, sa të dobësohet taktikisht në luftë, mbas sepse edhe mbas javës së katërt nuk është çështë poshtë Hamasit nga ana e Izraelit, dhe presin që të dobësohet taktikisht në luftë e pastaj ndoshta të kyçin. Por realisht edhe nga aspekti i historisë së luftrave të vendeve arabe nuk është se kanë treguar domethënë ndonjë sukses në në luftë me Izraelin sepse Izraeli gjithmonë ka pasur dhe akoma ka dhe thon, një ndimë dhe përkrahje të pakurzuar prej fuqive dhe më të mëdha botërore dhe më thonë që sot dhe realisht edhe edhe e mbajnë sigurinë sigurin, sigurin botërore në globë. Po i përmënd dhe rebelit Huthi dhe Hezbollahun dhe kishtë e raportime këto ditë që uh, forcët aerore Izraelite godit në të në caqët e tyren jashtë kufive të Izraelit. Uh, për të atyre deklarimeve kushtimisht të politikanve, duke të cikur Izraeli është i vendosën në kuptimin që ta ta realizoj planin e vetë. Kjo varet ndoshta edhe prej gjithmonë po them prej faktorëve do të thonë relevant ndërkombëtar të cilët realisht se sikur i kanë do të thonë edhe duar të lira do të thonë fushë veprimin e, e, ushtarak të thonë të, të Izraelit. Po, kishte disa deklarata, unë të gjerë e ledzova, dhe më tonë që edhe huthi, dhe më tonë kishtë e disa deklarata, se disa raketa balistike ishte dërguar në dretim të Izraeli, dhe pas ta i ka pasur, dhe më tonë, e njëjtë e gjë, por jashtë kufive të, jashtë kufive të, të, e, al, e, Izraelit. Me gjitha të, mund të themi që realisht Izraeli edhe disa vendeve të arabe edhe është në luft, shemull në, në, në Siri ka qeni përfshirë në luft, më dhona Uh, pa marësisht, dhe më thonë, që në këtë rast lufta dhe zhvillohet në, në teren, dhe më thonë, brenda Palestines, konkretisht në gazën në këtë rast, sepse forësa toksore në fazën e dytë, dhe më thonë, veç se kanë filluar, dhe më thonë, që, që të implementohet të uh, pushtimi i, i ripit e gazës, me gjitha të, unë uh, më thëmë që kjo mund të vazhdoj dheri në një momentum kur uh, realisht uh, shofim një uh, tentativë serioze atje, sepse edhe mund të bëhet vonë pas taj se një armë pushimi mund shëmë, si që thashtë dhe me fillim, nuk është se shijet në horizont, mund të bëhet vonë në kuptimin që kur të kemi, dhe me thonë, jashtë zakonisht atje dëmet të mëdha në njerës, pra sikur se që kishtë edhe Bosnia, dikur dhe pas taj forësat e NATO si intervenuan, atërë sigurisht mund të themi një plan i, i Izraeli, i Izraeli me thonë, është përmbush tashmë. Por, sa do të zgjatë kjo, për momentin për pos faktorit e, turk i cili ka ardhur me disa propozime konkrete të një të një pache të përherëshme atje, unë nuk shofë dhe më do një plan konkret, ose nuk e kam dëgjur, dhe gjuar dhe ka ndo një tentativë, ose do një i, i, indisje dhe thonë, të ndo një vendi arabe për ta përmbyllur dhe sa më shpejt dhe më që të kemi një armëshime brenda ripit e gazës. Në vendet arabët duket që kanë bet në nivelin e një demagogji e publike, po uh, pikrisht të, të roli i Turqisë e, e përmendu dhe gjatë hyris, e kishim me interes të fokusonim. Uh, e ke parë fjalimin, e ke dëgjuar fjalimin e presidentit Erdogan para masës në Stambol? Po, disa, dhe më thonë, prej deklaratë i kam dëgjuar edhe të ministrit ashtëm, dhe më thon, Hakan Fidane, por edhe të presidentit Erdoganë. Ajo, uh, sigurisht që disa prej deklarate mund të duke të edhe mjaftë të fuqishme, sepse ka të bëjnë do shta edhe në njëherë dhe për konsum të brendë, më të që e kanë, sepse uh, një prej e strukturës të fuqishme dhe të elektoratit të presidenti Erdogan janë edhe, të që janë të formatit, dhe të edhe religios, sigurisht, për shkak të karakterit të vetë presidentit, Por, Turqia në këtë rast situata e Turqisë, të themi kështu pas e, kufive të vendosër, dhe më thonë në komtar në, në, në e, pas luftës së parë bëtërore, e, situata është normalizurë jashtë zakonishtë. Dhe në këto e, dy dekadët e fundit, dhe thonë, kemi një normalizim dhe thonë, të hatashën të stabilitetit edhe ushtarak, por edhe politikët e Turqisë. Sigurisht, Turqia tashmë me këtë normalizim ka kryuar dhe një vrull politik në geografinë dhe linjë se mënsme me disa iniciativa të sukses me jashtë zakonisht që ka pasur dhe bëthën të Turqis, sidomos në nivelin politik dhe në politikën e jashtme, ku ka qenë garantuese në, në, në përfundime dhe disa edhe ljuthra, por edhe disa përplastit dhe bëthën që kishin shtetë si që ishte në Lëbi, si që ishte edhe në mes të Armenisë dhe Azerbejgjanit, dhe ka të reguar jashtë zakonisht suksese. Turqia për momentin endësh duke luftuar dhe ton, me PKK dhe më thonë në Siri dhe këtë vrull politike si kur e, e tregoj dhe ton, edhe një lojë e, afrimi edhe më të malë pas disa dhe më thonë mos marveshve edhe rreth luftës e Siri por edhe rreth terrorizmi që kishin edhe divergjensa me shtetë të bashkurë dhe si kur u afruan si dhe mos këtë vite kur ishte samitinatës në Vilinus të, të Lituanisë dhe por nismat e Turqis që janë konstruktive dhe thonë, dhe pozitive për të kryuar stabilitet dhe pache po në në këtë konflikte mes Izraelit dhe Palestinës, por jo vetëm kjo nisma po edhe të me hershme ndo herë dhe thonë, edhe janë marrë edhe në shqecim nga vendet përendimore për arsye se Erdoganit dhe më thonë, edhe politika e ti në, në Turqi, shpesher kanë qenë autonom në disa vendime, dhe më thonë, pavarësish kalkulimeve për endimore e dhe ndoshta që në disa momente edhe ndoshta edhe tani, endë dhe më thonë, për ka dëshirë që të ketë një administratë më, më përvejt e atje dhe më thonë në, në Turqi, Pra ndaj, kjo mund të elaborohet edhe për shemull kur Antoni Blikin më jep më shumë i dha, dhe më thonë, rëndësi një telefonate me sa konfidonit në një disa vizita që i kishte rrëth turqisë në disa vendet, por nuk erdi në turqit të vizitoj. Pra, kjo shifë që, dhe më thonë, atje e përëndimi e ndë ka disa divergjenza me, me turqinë dhe dhe politikën e saj, dhe më thonë, në, në nismat e saj, dhe më që, që i ka turqia. Në këtë rast, Uh, Izraeli është jashtë zakonisht i vedishëm, mendoj, mendoj, personalisht mendoj që është i vedishëm të Turqia mund të luaj rolin dhe mund të kontriboj në pace të përhershve dhe një st stabilitet mes Izraelit dhe Palestines. Por që mdo njëherë uh, konzervatorizmet e mdaj dhe më thonë të politikës uh, uh, brendsh me Izraelite, pas taj një ndihme e, e malet dhe më thonë e shtetëve bashkuarat të Amerikës që i për dhe më thonë dhe një parezer dhe më thon, e pakushzuar e Izraelit, ndo njëherë kryon edhe një loj besimit të kufizuar, dhe më thonë, në nismat e Turqis edhe të Izraeli, sepse kovet e fundin, dhe thon, edhe vetë president Erdogan kishtë në plan që të vizitojë Izraeli dhe jarëzakonisht në mardhanjet e tyre, dhe thon, mes dy vendeve, si kur u afruan për t'i zgjidhur disa probleme, dhe thon, që i kishin të më qoftë në raport me Palestinin, qoftë edhe në disa qëndrimet të ndryshme, dhe më thonë, që, që i kishin mes Izraelit dhe Turqisë dhe në anën tjetër më ton, edhe praktika tjera dhe më thonë që kishtë e Izraelin nga praktikat e, e genocidiali që kishin pësua në luftën e ditë bëtërore e pas të edhe luftën e dhe tjera si kur e, e kufizuan dhe më thonë që të merë një guzim diplomatik në disa vendime e kom fjallin për për disa vendime, dhe më thonë që mund të vinë deri e një armë dhe një, një zhjidhe të përheshme Irani po ashtu në anën tjetër dhe më thonë është një ë, shtetë që është afora aty dhe është anti-izraelit dhe gjithashtu mban anën mban anën kunder Izraelit. Por Izraelit sidu që tjetë duhet të vazhdoj në qofë se nuk merë në një vendimë për të bërë një pacet për hershme atje ajë gjithmon duhet të vazhdoj të jetojë me një buzë një hum nere pa pacet dhe pa stabilitet. Për andaj kërkohet angazhime edhe prej tij, do të thonë urgjent që të zgjidhet një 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 zgjidhje do thonë e përhershme me një qetësi të përhershme atje. E, ne mund të përmendem që Turqia ka propozuar në këtë rast e, dy, dy, dy dy koncepte sepse koncepti i parë është i një garantuesi që mund të jetë do thonë si si i garantuesi një marrëveshje nëse vesh arrihet në shkollë një marrëveshje për për mes Izraelit dhe Palestinës me kryqëtetit e Jerusalemit dhe garantu si sigurisht i detyrimeve që mirën nga këto marveshët, dhe më thonë, duhet jetë një shtetë që është kajsisht neutral në këtë rast, dhe më ose në një organizatë, dhe bëton, e madhe dhe fuqishme ndërkomtare, njërë që ta rishi verifikoj, dhe bëton, implementimin e asaj marveshët. Dhe koncepti i dytë, që është, dhe bëton, koncepti i ndërmjetësuosit. Dhe në këtë rast, dhe më thonë, Turqia tashma, ka një përvoj, sepse kur të gjithë dyrë të mbyllën, mes krizës Ukrajinës dhe Rusisë, Turqia ishte ajo që e hapu dhe e bëri dhe, bërë, dhe bërë, konakun të dy vendeve me ndërmjetësim dhe bërë, të të prezidenti Erdogan që të kenë dhe më thonë një trojes diskutimi në mjërë që të arjet një zgjidhe dhe që të më të kenë dhe më një zgjerim të situatës konfliktuose konfliktuose në mes Ukrajinës dhe Rusisë. Pra, Turqia në këtë rast ka një fuqi dhe Izraeli, se qëta është i vedishmë që Turqia mund të kontribojnë në këtë rast, sepse edhe potenciali ushtarak, por edhe potenciali politikë dhe sigurishe edhe Erdogan dhe a kanë fidanë për Ministri Jashtën, deri me tani kanë përdorë disa prej formative diplomatike që të arri dhe me thonë deri tek një ndërmjetësim, ose deri tek një garancion e cili dhe të silë një marveshe <coughs> dhe një qëtsie të përheshme mes këtyre, dy, mes këtyre dy vendeve. Dhe ende po vazhdojnë dhe thonë për të për të arritur dheri tek, tek një, një pache, sepse uh, skenat që vinë, dhe më thonë, nga, nga, nga tereni, dhe thonë, ajo që farë pëndodhë në, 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 gazë, me të vërtetë, kërkon një urgjensë, kërkon një urgjensë të të gjitha vendeve dhe fatë për fatë fat keq keqë ato që e thashë botë e civilizuar në këtë, në këtë moment, dhe më thonë, nuk është shprejnë do një, do një angazhim dhe ta themi kështu është një apatie, do të thon, jashtëzakonisht e befasishme se si nuk parandalohet, do të thon, që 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 të kemi do të thon një një ndales urgjente të kësaj shfarë përshofim në sepse fundi i fundit si qëta është një mik virtual që eletëzova para disa ditësh, civit civilizimi fillon me humanizmin dhe humanizmi është një gjithë që sot dhe realisht Tash, uh, i, mung i mungon përrendimit. Uh, e vërtet, se jemi fare në fund të emisionit, por uh, <coughs> kanë si të mos i shtrejt një dy pytje të fundit që ndërlidhen pikrisht me këto deklaratat publike të bërë nga zyrtarët turq, po edhe të politikanëve të, të tjerë të vendeve të rajonit. ë që duket sikur një farë lloj, sidomos politikanë turq, sikur një farë lloj testi për masën sa është e gatshme ajo të ndërfutet në një lloj ndërmarrje të tillë të që fundit të cilës nuk nuk mund të dihet. ë uh, kur kur ata e përdorin këtë lloj diskursi në publik. A duhet ta kem ta kemi, kemi frikën apo është thjesht një lloj teknike për ta matur pulsin e, e, masës, sa është e gatshme që është shteti tyre të futët në një luft. Po, nëse flasim në kuptimin ushtarak, u me doj që Turqia nuk është e interesuar që të futët në luft, për disa prej arsujeve, më thonë, në këtë rastë, sepse është një zinxhir problemesh që mund të sjell pastaj ajo luftë, jo që nuk është ushtarakisht, do të thonë, efort, sigurisht që është efort, por kuptohet se këtë fokus i vëmendja koncentrimi, do të thonë, i Turqisë në këtë rast është se si të arrijë, do të thonë, në radhë të parë me këtë botë perëndimore, do të thonë, që dhe gjithë gjithë sepse në çfarë se bëhet një lloj koordinimi mes këtyre faktorëve, sigurisht që pastaj e, edhe edhe kjo paçë do do të arrihet. Uh, uh, Ushtarakisht nuk do të thoja se Turqia është interesuar edhe ndoshta të varsis ekonomike, por uh, edhe, si që thashtë, dhe me thonë, mund të sjellë pastaj një varkë problemesh, uh, një varkë problemesh të mda. Uh, uh, edhe në mes të vendeve, dhe me thonë, arabe, por uh, atje në vendet arabe, për shamu, ne kemi uh, disa prej vendeve dhe cilet uh, realisht si qëndrojnë uh, jo vetëm larkë Turqisë, po mos flasim për, për, për vende dhe silet, dhe silet nuk kanë asë organizimin u shtarake e lërëmo politike për të arritur për të arritur dhe një intervenim u shtarake. Krejt, asë që farë po thejmë është në këtë rastë duhet këtë një qasje pragmatike për t'i dhenë problemit Palestines një prioritet, një prioritetit prioritet, dhe që kjo pache po që, që mund të arrihet, të kaloj, dhe më thonë, që të mos evoluaj si kurse që e ka evoluar nga një krizë në një konflikte. Dhe si mund të arjet kjo pache, kur të dy palet si kurse që ka qasë e durqie, dhe më thonë të jenë, dhe më thonë, të knashur me një vendim. Sepse për ndryshë, do të kemi një përseritit e një cikli të një, një pasigurie të madhe, ku do të kemi tragedi një dhe humbje të jetës e civilve si kurse që shojmë skenet e tila. Dhe gjithashtu mund të themi që kjo paqe ose ky problem që mund të arrihet në formë qetësie duhet edhe qendrimi turk është gjithashtu do të që të largohen të gjitha diskurset, metodet ose mjetet racionale. Dhe fuqitë e mëdha ndërkombëtare duhet në këtë rast të jenë vetëm vërejtues të jashtëm dhe nuk mund të jenë nuk mund të jenë palë të përfshira në konflikt ose subjekt të përfshirë në konflikte. Ndryshe nëse përfshirë në, përfshir në konflikt atëre nuk je domethënë nuk je neutral, nuk je domethënë i i i, i paanshëm. Në këtë do të prishë balancë do të, kter... të prishë kohezionin kushtimisht në i raporteve të fuqive të mëdha Edhe realisht të shikoni kohezoni kohezioni i këtyre fuqive të mëdha se si, si që ndronë në, në rastin e shpërtimit të këti konflikti. Për shemëll një, për shtetet e bashkuarët të Amerikës, për shka këtë diasforët, më sot e kanë një përkrajet, më thonë, një japin përkrajet Izraelit e pahushzuar. Në anën tjetër, bashkime Europianë, ose Evropa, më konkretisht, për shka këtë kërsnimit rusë, dhe më thonë, fletat të që ka dëshiron të dëgjoj, dhe Amerika. Në anën tjetër kemi Rusinë e cila sa herë që lind një konflikt i ri, po ashtu sikur e heq nga agjenda domethën Ukrainën. Gjithashtu praktikisht, ki... praktikisht këtë ja ka dalë Po, po ashtu edhe Kina domethën merr frymë më, më lehtësuese, kanë një frymë më lehtësuese domethën në në konkurrencën që kanë në paqësor. Pra, ky është një lloj koezioni ku graviton, do të thonë edhe interesat e këtyre fuqive të mëdha, do të thonë ndërkombëtare që me lindjen e një konflikti të ri. E Irani gjithashtu kemi e, që është një shtet një anti-izraelit, kuptohet ka, dhe më thonë, nuk është se jep shenja, dhe më thonë, shenja të cilet mund të arjet një pache, një pache e, e përhershme atje, për shka këtë politikës e ti, dhe më thonë, kundrejt e Izraeli dhe qëndrimive që ka të njora. Tjeshtë pra, kjo është kohezioni dhe këto janë, dhe më thonë, frekuencët që gravitojnë, dhe më thonë, të, të këto fuqitë fuqit më dha. Po, unë mendoj që edhe Turqia, por edhe presidenti Erdogan në këtë rast, dhe më thonë, janë të zotuar dhe në këtë rast edhe janë gjithashtu në qofë se që, që, dëshirojnë që të shpëtojnë dhe thonë, nga një kriz e madhe dhe më thonë, që, që pëndodha tje janë, kanë dëshirë që tjenë garantuës në këtë rast dhe thonë, për Palestinën por Në anën tjetër edhe në politikën e brendshme, do të thonë të spektrit politik, do të thonë palestinez nuk është që ka ndonjë harmoni, do të thonë harmoni të, të madh atje. Po pavarësisht të këtij disavantazhi, do të thonë që mund ta ketë Erdogani, sërish mendoj që nëse arrihet një simetri çndrimesh, do të thonë ku palet mund jen të jenë të dy palet mund të jenë të knaqurë, dhe më tonë, sigurisht që pas taj nuk është që Erdogan, po asë politika e di, dhe më thonë, nuk do të akursejnë vedhen për, për të arritur një pacet për hershme. Sepse, e, në këte rast, e, aje potencoj disa herë në bas të deklaratëve që i kam e, e, dëgjuar, dhe më thonë, këto ditë, është interesuar që të ketë një pacet një qëtësie të përhershme atje, jo vetëm një e, kapërsin të një konfliktit, dhe më thënë, momental, dhe pësar pastaj të kemi, dhe më thënë, sërish për plasit, si kurse që kemi rëth të dekade tashma mes Izraeli dhe Palestines. Letë shpesuem dhe, dhe të lutëm e që një kësështë që gjekderdhja tje të ndalët dhe të arrihet pacja me që fardulloj mjeti. Unë të falenderoj shumë për këta minuta që ndalë për neve. E falem dhe të dhe ju, falem dhe të shumë. Mi së ndëruar, ka që për këtë emision, mos harroni të në ndishtë një gjithë do të martë në orën 20 në radio televizionin në Liria, si dhe në kanalet tona virtuale të gazetës online falë drejtë. Falderit për dhe